Shiko të ndëruar, rikthehemi në transmetim të drejt për drejt, do të jemi në hapësirën e intervistës për të ndalur tek zhvillimet në Shqipëri, aktualiteti politik, vizita e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken dhe marrëdhëniet SBA-Shqipëri. Do të diskutojmë me mua në studio me Travis Weber, zëvendës president i Çështjeve të Politikave Qeveritare në Qendrën Kërkimore për Familjen në Washington. Zoti Trevor, mirë se erdhët në Syri Televizion. Thank you very much. Ju faleminderit. Ndërkohë, cili është qëllimi i vizitës suaj në Shqipëri dhe si është familja shqiptare pas një viti që u riktheheni sërish në këtë vend? Yeah, so this is a very significant time for me to visit Albania. Është një kohë shumë e rëndësishme për mua që të vizitoj Shqipërinë. Unë dëshiroj të përcjell urimet dhe mesazhet e personave që përfaqësojnë organizata jonë në Shtetet e Bashkuara, të gjithë të krishterëve në Shtetet e Bashkuara. Ne mbështesim popullin shqiptar në mbrojtjen e familjes kundër sulmeve nga jashtë Shqipërisë, të cilat ndikojnë në vend, por gjithashtu ne theksojmë edhe nevojën për të mbështetur njësinë e familjes që të prosperojnë në Shqipëri dhe të ndihmojnë në rrugësimin e vendit. Ne jemi këtu për të shprehur këtë mesazh në emër të qindra mijëra mbështetësve që kemi në SBA. A është rrezikuar familja në Shqipëri, gjykimin tuaj? Unë besoj se është e rrezikuar nga sulme nga jashtë, nga agenda e komunitetit LGBT, që kërkon të shtrembërojë dhe të shkatërrojë lidhjen martësore, kërkon të ndajë fëmijët nga prindrit dhe të shkatërrojë aftësinë e familjes për të vetë qeverisur. Për këtë kërkohet familja, kërkohet një familje e fuqishme që të mbështesë shoqërinë dhe ta strukturojë atë. Njerëzit duhet të kenë nga ana tjetër mundësinë që të kenë punë, të mbajnë familje, dhe për këtë është e nevojshme që të kesh një kulturë, të kesh një sistem që ndihmon në lullësimin dhe mbështetjen e familjes. Dhe kjo përbëjnë rreziqe. Megjithatë, unë vetëm shpresë plot për të ardhmen, sepse për sa kohë ne identifikojmë problemet dhe i adresojmë ato, ka shpresë për Shqipërinë dhe për të gjithë ne që të mbrojmë familjen kudo në botë. Ju keni qenë një vit më parë në Shqipëri dhe riktheheni sërish. Çfarë ndryshime shihni këtë herë? A ka hedhur hapa pozitiv Shqipëria për lirinë e fjalës, besimit, apo është e kundërta? Ajo që vërej ndryshe është se njerëzit po bëhen gjithnjë më të vetëdijshëm të sulmeve që i kanosen familjes këtu në Shqipëri, edhe kudo në botë, në Shtetet e Bashkuara dhe në Evropë. Sikurse ishte rasti i zotit Akilpano, i cili po bëhet edhe më i njohur, dhe rastet të ngjashme, persona pra të cilët janë të vetëdijshëm se çfarë sulmesh po përjetojnë njerëzit të cilët po mbrojnë familje, të cilat duhet ta mbrojnë në mënyrë të lirshme këtë familje. Kjo ndërgjegjësi mes masës së njerëzve do të lejojë dhe do të çojë në marrjen e masave qeveritare për mbrojtjen e familjes. Vërej se ka rritje të ndërgjegjësimit, por ky ndërgjegjësim duhet zgjeruar. Zoti Weber, disa ditë më parë në një deklaratë, Antony Blinken, sekretari amerikan i shtetit, ka udhëzuar punonësit e departamentit të shtetit të mos përdorin termat problematik si nën dhe baba. Si e komentoni ju këtë deklaratë? Fatkeqësisht, kjo është diçka orientuese. Unë jam mbështetës e SBA-s, por nuk bie dakord me qasjen e qeverisë sonë në këtë çështje. Shumë njerëz në Shtetet e Bashkuara nuk janë dakord. Vendi ynë është pothuajse i ndarë në këtë çështje, gati gjysma e popullsisë nuk e pëlqejnë këtë deklaratë të Blinkenit dhe disa bien dakord me këtë. Ata të cilët bien dakord me këtë lloj veprimi është një numër përbën një numër shumë të vogël personash dhe sjellja e tij apo kjo deklaratë e tij nuk përfaqëson këndvështrimin e shumicës së amerikanëve. Shqiptarët duhet ta kuptojnë se në Amerikë ka plot njerëz dhe pjesa e shumicës që mendojnë se kjo është një shkelje e formës normale të menduarit dhe në këtë botë që përballet me shumë sfida, energjitë tona duhet të drejtohen drejt të ngritjes së sigurisë, bashkëpunimit me vendet e tjera dhe jo të përqendrohemi atje ku përqendrua Blinkeni. Shqipëria njihet si një nga vendet më pro-amerikane në botë. Një javë më parë u vizitua nga sekretari i shtetit Antony Blinken. Si e shihni vizitën e tij, pasi ai nuk zhvilloi asnjë takim me opozitën? Është normale një qëndrim i tillë i Blinkenit? Unë mendoj
se ne duhet të shprehim këndvështrime dhe veprime që mbështesin Shqipërinë dhe mbështesin popullin shqiptar. Agenda e komunitetit LGBT dhe agendat e tjera ideologjike që po mbështesin aktualisht Evropa Perëndimore dhe Amerika nuk mbështesin begatinë asnjë lloj shoqërie dhe nuk mbështesin as interesin më të mirë të Shqipërisë. Unë vi këtu nga SBA-ja dhe në emër të mbështetësve të mi të krishterëve në të gjithë Shtetet e Bashkuara duam të përcjellim mesazhin se urojmë më të mirën për popullin shqiptar dhe për kombin shqiptar dhe besojmë se kjo nuk është fare në përputhje me ideologjitë e tjera, po me ideologjinë e komunitetit LGBT që mbështes Blinkeni. Në mes të gjithë këtyre sfidave dhe vështirësive, Shqipëria ka nevojë për mesazhe shprehëse. Dhe një prej këtyre mesazheve është mesazhi i krishtërimit dhe se Zoti flet si Zoti i vërtet i krijimit që bekon martesën dhe bekon jetën. Dhe ky është mesazhi i cili unë do të përcjell në emër të mbështetësve tanë të krishterë amerikan për kombin shqiptar. Në një botë sfidash, ne duhet përqendrohemi pikërisht këtu dhe duhet të shohim se çfarë thot vetë Perëndia për kombin edhe për krijimin edhe për familjen dhe të jemi kundër atyre ideve të cilat të dëmtojnë në të mirën e një vendi. Antony Blinken foli në takimin me kryeministrin Rama se kemi të bëjmë me një kryeministër të shkëlqyer, zoti Weber, ndërkohë që 5 ditë më vonë shqiptarët u dyndën në shesh një protestë kundër keqeverisjes. Mëtej ai foli për një rini e cila sheh shpresë dhe besim, ndërkohë që Shqipëria po përballet me një ikje shpopullim të jashtëzakonshme, sidomos të kësaj shtrese. Sa e minon kjo besimin e Shqipërisë tek amerikanët? Patjetër që sot ne përballemi me shumë sfida dhe vështirësi. Shtetet e Bashkuara, Evropa Perëndimore i qasen Shqipërisë me çfarë janë të gatshëm të ofrojnë. Ka vende të tjera në rajon nga lindja të cilat do të vinë në Shqipëri dhe do të ofrojnë atë që duan të ofrojnë ata. Mesazhi im është që ne dëshirojmë bekimin e të gjithë popullit shqiptar dhe për sa i përket largimit të shqiptarëve, sidomos të të rinjve, kjo është një sfidë të cilën edhe kombi dhe qeveria duhet ta adresojë. Dhe ky adresim duhet të bëhet që çdo të merren masa në të mirë të të gjithëve, jo vetëm në të mirë të disave. Dhe besoj se këto sfida mund të adresohen siç duhet kur ne kemi gjithnjë në optikën tonë parimet e Perëndisë dhe duam që të adresojmë siç duhet nevojat ekonomike të njerëzve dhe t'u japim atyre mundësinë që të jenë të begatë. Fakti që një sekretar i shtetit deklaron se Rama është një partner i fortë, por njeriu që ai thotë kështu ndodhet në dosjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Weber, si i korruptuar. Kujtojmë këtu çështjen McGonigal. Si e shihni këtë deklaratë? Unë mendoj se Shqipëria përballet me disa sfida, por është shumë e rëndësishme që populli shqiptar t'i shikojë me sy të qartë këto sfida dhe të ngrejë zërin. Mesazhi im nga Shtetet e Bashkuara është i tillë. Unë jam këtu në Shqipëri dhe dëshiroj që Shqipëria të lulëzojë dhe të jetë një vend i bekuar. Populli shqiptar duhet të përfshihet në procesin politik, të dëgjohet zëri dhe të kërkojnë ndihmën e Perëndisë. Roli i fesë dhe i besimit në shoqëri është shumë i rëndësishëm dhe çdo kom që i kthen shpinën Zotit dhe fjalës së Tij do ta ketë të vështirë. Ky është mesazhi që kam për popullin shqiptar. Dhe besoj se duhet të identifikohet çdo sfidë me të cilën përballet vendi dhe zëri i njerëzve duhet të jetë i
unifikuar në masat që duhen marrë, sikurse është konventa për familjen, mbështetja për familjen. Pikërisht, këto janë ato aspekte që ne besojmë se duhet të trajtohen dhe prandaj unë kam ardhur për të ofruar kontributin tim në këtë drejtim. Por gjithashtu dua të jap kontribut edhe në çdo aspekt tjetër që duhet të trajtojë shteti shqiptar për të kapërcyer vështirësitë, në mënyrë që populli të jetë i begat dhe kombi të prosperojë si një komb i unifikuar. Në gjykimin tuaj, zoti Blinken erdhi në Shqipëri për të folur në një gjuhë diplomatike apo propagandistike? Sekretari Blinken përfaqëson administratën e Bidenit. Prandaj është e rëndësishme të kuptojmë se ai jep këndvështrimet e administratës së Bidenit. Këndvështrimet e mia dhe të organizatës sonë dhe të mbështetësve të krishterë në Bar Amerikën nuk janë gjithnjë në të njëjtën linjë me këndvështrimet e administratës së Bidenit. Shqipëria dhe populli shqiptar duhet ta kuptojë se ka shumë amerikanë të cilët nuk mbështesin atë që thot sekretari Blinken apo çfarë po thot administrata e Bidenit. Kombi ynë ka nevojë për ndihmën e Zotit, njësoj si çdo komb tjetër, përfshirë edhe kombin shqiptar. Prandaj unë dua t'ja vendos theksin se sa e rëndësishme është Perëndia në jetën tonë, të drejtohemi atij. Nëse shteti amerikan po ofron diçka të dobishme për kombin shqiptar, duhet ta kuptoj se ne shpesh nuk bijem dakord me sekretarin e shtetit dhe me administratën Biden për hapjen e një ideologjie të caktuar. Njerëzit duhet ta kenë të qartë pozicionin e tonë si shtetas amerikanë, të ndryshëm nga administrata shtetërore. Ka plot këndvështrimet amerikanëve, të cilat janë kundër asaj që bën dhe thot sekretari Blinken dhe Bideni. Ndalemi tek një tjetër fenomen, fondacioni George Soros. Çfarë ndikimi ka Soros në botë dhe që në qëndrimet e administratës së Bidenit? A ka ndikuar që të përhapet një frym anti-amerikane pra thënë ndryshe apo ndikon për keq? I do think his organization and money is fueling organizata e tij dhe fondet e tij po shkojnë in opposition to godly principles parimeve të perëndishme në mbar botën, duke përfshirë Evropën, duke përfshirë SBA-n, duke përfshirë Shqipërinë dhe kudo gjetë kë. Çdo parim duhet të për organizimin qeveritar duhet analizohet sipas parimeve të Perëndisë dhe duhen lexuar dhe duhet referuar shkrimeve të shenjta për të parë nëse këto parime janë vërtet në të njëjtën linjë dhe të parafruara me parimet që duan të predikojnë. Në qoftë se vërej mos përputhje midis këndvështrimit apo parimeve të një administrate me ato të Biblës, atëherë them se ato parime të mëparshme duhet refuzohen. Zoti Weber, në Shqipëri ka mjaft përplasje politike, njëra prej tyre në fakt është një rast i paprecedent, bëhet fjalë për liderin e opozitës, kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, i cili ndodhet në arrest shtëpie. 0 akuza ka për zotin Berisha, ku gjykata e kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK kanë marrë masën për ta lënë atë në arrest shtëpie, ndërkohë që e kundërta ndodh në Amerikë, ku kandidati për president Donald Trump ka rreth 34 akuza në mos gaboj dhe është i lirë për të bërë fushatën e tij elektorale, është takime me qytetarët. Sa minon kjo besimin e drejtësisë e qytetarëve shqiptarë të kjo drejtësie sponsorizuar fundja nga amerikanët? Situata në Shtetet e Bashkuara aktualisht po bëhet shumë e rrezikshme dhe po bëhet e tillë sepse njerëzit nuk kanë besim në neutraliteti dhe në panshmëria e institucioneve qeveritare. Dhe arsyeja e këtij mosbesimi është fakti se informacioni po mbahet i fshehtë dhe po ndërmerren masa në forma paragjykuese. Kjo bën që njerëzit të mos jenë të bashkuar brenda një procesi të vendimarrjes kombëtare. Çka po ndodh atje duhet të shërbejë si mësim edhe për vendet e tjera, përfshirë edhe Shqipërinë. Ajo çka duhet të dalë në dritë, informacioni duhet të shpallet publikisht, duhet të shprehet publikisht dhe nuk duhet të fshihet. Në qoftë se ndodh kjo, njerëzit nuk do të kenë besim
tek udhëheqësit e tyre, tek qeveria e tyre, dhe ky mosbesim do të shkaktoj vështirësi, do të shkaktoj konflikte, dhe do të mbjellë një situatë e cila nuk do ta lejoj këtë vend të begatoj. Çdo kush në Shqipëri të thoshte duam që vendi të begatoj, por pyetja është çfarë duhet për të arritur këtë, për të realizuar këtë. Mesazhi im është shikoni parimet e Perëndis. Çdo gjë duhet të dalë në dritë. Nëse se e vërteta shpallet publikisht, atëherë kjo e vërtet do të jetë atje pranishme për të gjithë dhe njerëzit mund të kenë vërtet besim në ato që do të ndodhë në të ardhmen. Situata në botë nuk është më si më parë. Kemi përplasjen, fakt, duhet kujtoj këtu përplasjen luftën mes Rusisë dhe Ukrainës. Sigurisht kemi të tjera përplasje Izraeli dhe Palestina. Mbetet një mollshere apo një tension i vazhdueshëm në Ballkan mes Kosovës dhe Serbisë, por sa po rrezikohet demokracia, zoti Weber, në emër të stabilitetit? Është krijuar ajo përshtypja që mund të kemi një qeveri autoritare, por mjafton të ketë stabilitet. Yeah, so things are shaky all around the world. Kudo në botë gjendja nuk është neutrale dhe shumë njerëz duan të shkëmbejnë lirinë për qëndrueshmërinë, për stabilitetin. Nga ana tjetër, ka plot të tjerë që përdorin emërtime të liri dhe demokraci për të vendosur me dhunë autoritarizmin. Kur dikush thotë dua të mbroj demokracinë, ne duam të shohim përtej asaj që po thonë dhe të shohim se çfarë po bëjnë, duhet të shohim se cili është fruti i veprimeve të tyre. Ky veprim apo sjell vërtet një shoqëri të hapur dhe të lirë, ku të ketë një liri publike, ku të ketë një opozitë ndaj qeverisë. Në rast të kundërt, ky është një frut i keq. Dhe kështu po ndodh kudo në botë, sa herë që termi i përdorur është demokraci apo nuk është i tillë, ne duhet të shohim se cili është fruti i kësaj demokracie. Kjo botë paqëndrueshmërie dhe mungesë stabiliteti kërkon që qeveritë të shohin me kujdes se si të mbrojnë edhe kufitë e shteteve. Në Shtetet e Bashkuara njerëzit nuk po bëhen përgjegjës për të mbrojtur kufirin, sidomos atë jugor. Ka plot të cilët thonë se kjo nuk është e rëndësishme, por nuk është kështu, sepse udhëheqës kudo në botë duket sikur po i bëjnë në pisht përgjegjësisë së tyre dhe mbështetjes së popujve sovran në sigurimin e kufive, por gjithashtu edhe në garantimin e një sistemi të lirë brenda vendit që të lejojë një debat publik dhe ku të dëgjohet zëri gjithkujt. Në përfundim të kësaj interviste, cili është mesazhi juaj për popullin shqiptar? Duhet të presim apo të besojmë për një zgjidhje që vjen nga jashtë, nga të huajt, apo shqiptarët duhet marrin në dorë fatet e tyre, fatet e vendit? Unë do thoja se ajo që është më e rëndësishme është që çdo person në kombin shqiptar së pari duhet të drejtojë syt nga Perëndia për ndihmën, sepse ndihma kryesore vjen prej Perëndis. Këtu përshtatet shpresa jon, ai është burimi i shpresës dhe i besimit për jetën tonë individuale, për familjen, për kombin. Ne mund të vazhdojmë të shohim se çfarë na ofrojnë të tjerë, duke përfshirë edhe SBA-n, por kjo ofertë duhet të konsiderohet dhe të peshohet mirë nëse është vërtet në interes të kombit shqiptar. Dhe këto oferta që jepen nga jashtë duhet të balancohen nëse janë në përputhje dhe të harmonizuara me atë që kërkon fjala e Zotit. Në Shtetet e Bashkuara janë të shumë njerëzit të cilët janë të shqetësuar për lirinë e shqiptarëve dhe të popullit shqiptar dhe për lirinë për të mbrojtur familjen dhe për të jetuar në besim. Janë amerikanë të cilët mbështesin fuqishëm luftën pro familjes në Shqipëri dhe ka plot amerikanë të tjerë të cilët kanë dëshirën zemërmirë për të mbrojtur familjen. Por ne duhet ta pranojmë se shpresa jonë mbështetet vetëm tek Zoti në mënyrë që të prosperojë një vend. Zoti Weber, unë ju falenderoj për kohën tuaj që ishit në Syri Televizion. Thank you. Ju faleminderit. Mirë shikues të nderuar, dhe ne kemi bëritur në fund të kësaj interviste me zotin Travis Weber, zëvendës presidenti Çështjeve të Politikave Qeveritare.